Në orën 18 pritet të mblidhet sot kryesia e Partisë Socialiste dhe në këtë mbledhje pritet të ketë diskutime sa i përket një date të mundshme për Asamblen Kombëtare të Partisë Socialiste, e cila vjen pas vendimeve të Kongresit të 9 prillit. Për më shumë detaje nga kjo mbledhje do shkojmë në lidhje direkte me kolegen Fiorella Beleshi. Fiorella, të përshëndes, cilat janë disa nga temat që do diskutohen sot me aq informacione sa ke ti? Përshëndetje, tashmë ka nisur mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste në drejtimin e kryes socialiste të Tirana këtu në Selin Ros. Prej rreth tashmë prej rreth orës 18:00 ku do diskutohet pikërisht një nga temat e këtij takimi do të jetë të mbledhja dhe zhvillimi i asamblesë kombëtare të Partisë Socialiste pas kongresit, pikërisht për të zbatuar të gjitha ato vendime që u morën në kongres. Kujtojmë që në gjatë kongresit zoti Rama ka shkarkuar të 61 kryetarë të degëve të Partisë Socialiste në do bashki, dhe tashme duhet të jetë asambleja e cile do të nisë procesin e zgjedhjeve në çdo bashki për të zgjedhur kryetare të rinj të Partisë Socialiste në këto zona. Ndërkohë një tjetër pikë që pritet diskutohet për sa i përket asamblesë përveç datës ku do zhvillohet, që mendohet të jetë në fillim të muajit maj, do të jetë edhe për zgjedhjen e sekretarëve ekzekutiv, përveç sa dy sekretarë që zgjodhen në Tiranë për në selinë qendrore të Partisë Socialiste, do të jetë edhe sekretar ekzekutiv në çdo bashki të cilë do të merë me punë organizative dhe për të përpatur një lidhje të Partisë Socialiste që nga baza drejt që ndësë do tjetë në Partisë Socialiste ku kanë edhe një sekretar ekzekutiv që tashme do të drejtohen nga Selia Rozë për të gjitha gjështë duke mos pasur më tashme punë përsa e përket organizimet dhe qështjeve të tjera financiare të kësaj partije. Do tjetë në këto temat e diskutimit përsa e përket asamblesë, ndërkohë një tjetër pik e rëndësishme ekti takimi të kryesisë Socialiste Rama me antarët e kryesisë ka të bëjë pikërisht me presidentin e ri, që pritet të zgjidhet tashmë raundi i parë të zhvillohet sipas Partisë Socialiste pasi ka bërë propozimet me 10 maj, por kjo do vendoset në konferencën e kryetarëve të datës 4 maj ku do të jenë të pranishëm jo vetëm përfaqësuesit e Partisë Socialiste, por edhe të Partisë Demokratike, nëse nuk do të ulen deri në datën 4 maj në tryezë diskutime për të bërë për të negociuar të paktën për sa i përket profilit, por tashmë me 10 maj socialistët kanë vendosur që të jetë të shkojnë në raundin e parë, ku derisa të shkojnë në raundin e parë në 10 maj duhet të kenë një emër për ta diskutuar dhe për ta votuar në parlament në sesion plenar. Kujtojmë që raundi i parë pozicionin e presidentit do kërkon 84 vota. Ajo se çfarë pritet diskutohet sot në këtë mbledhje është të bëjë me dije dhe rezultatin të zarfave sekret ku grupi parlamentar i ka propozuar tre të mandatuarve të zotit Rama, gjithashtu edhe zotit Rama, tre emra në propozimet e tyre për se kush mund të jenë pretendentët kryesor për të drejtuar kreun, është për të drejtuar zyrën e presidencës. Emra 67 emra tashmë të dalë nga zarfat e sekret do të jenë edhe në tryezën e antarëve të kryesisë dhe do të diskutohet ditën e sotme, jo për emra se kush do të jetë emri kryesor, pasi kjo nuk vjet në diskutim në këto forume, ka që gjyra por vendoset në të tryeza më të ngushta politike, por do të bëhet një diskutim përsa përket profili. Se si do të jetë presidenti i ri, do të jetë një njeri politik që deri tani të paktën nga diskursi politik i zotit Rama dhe eksponentëve të tjerë të Partisë Socialiste kanë deklaruar se duhet të jetë një figurë që shkon për tej së majtës dhe së djathtës, por a do të jetë një person i cili ka lidhje, është diplomat me një karrierë diplomatike të paktën, kjo ka qenë karta dhe që ka trumbetuar zoti Rama kryeministri, por edhe që do të luajë për zgjedhjen e presidentit të një figurë i cili ka marrëdhënie të mira me ndërkombëtarët. Kujtojmë që Shqipëria është në prag edhe të paktën përsa e përket negociatave të Bashkimit Evropian, por edhe marrëdhëniet me NATO-n për shkak të luftës që po zhvillohet në Ukrainë dhe të gjitha ndikimit që mund të ketë Rusia në Ballkanin Perëndimor, por të gjithë çështjet e tjera, një kartë të paktën përsa e përket një profili me një diplomaci, një karrierë diplomatike do të jetë mjaft të paktën e rëndësishme dhe do jetë një nga pikat kryesore të zotit Rama, apo do jetë një profil tjetër nga fusha të tjera të paktën që mund të vijë një intelektual që mund të drejtojë kreun e shtetit. Por ajo se çfarë do diskutohet ditën e sotme përveç profilit është se si do t'i bëjnë votat, si do të shkojnë Partia Socialiste në parlament me emra, do të shkojnë me një emër apo do shkojnë më shumë propozime kandidatura, paktën në radhët e para, në raundet e para. Më pas do shikohet raundi 4 i 5 ku Partia Socialiste në rast se nuk arrin do të gjejë 84 vota, atëherë do të shkojë me 71 vota në raundin e 4 dhe të 5 për ta zgjedhur kreun e ri të shtetit, cili do të ulet në karrigen e kreut të shtetit pas 24 korrikut kur i përfundon edhe mandati i lirë me të presidentit aktual.
E qartë, Fiorella, më falenderoj për gjitha informacionet paraprake që na përcollet, do rilidhemi sërish për rezultatet e mbledhjes së sotme. Faleminderit.